Tauland Balla do t'jetë ministri i ri i brendshëm. Lajmin e bëri të ditur vetë kryeministri Rama, i cili me një lëvizje të papritur, shkarkoi Bledi Çuçin, të cilin e falenderoi për punën korrekte. Por si e shohin qytetarët këtë ndryshim të beft në kupolën e një prej ministrive më të rëndësishme në vend? Si zoli një ftyrë e re, mi djali i ri, kaq. Ka kalabaj shumaj, ka rëkona e se nga rëkona, duhet me kile. Dro njëri, dro tjetëri, s'po me veshër, ato e jam regullë. Një pjesë për i tyre shprehen skeptik dhe lëvizje në shohin si një riciklim të të njëjtave figura brenda Partisë Socialiste. Mo bete kot fare për ne, po fare kot. Kush do të zhjithët, nash Balla, nash Shala, nash gjithë. Ne jo, për poplit jo. Negativ, gjithë. Shumë mirë, artist. Qa problemi ka? Nuk e bëri punën, do heke. Më i miri do drejtoj. Se ka pas probleme, s'duhet bëhet normalisht. Atë e kam kënë të vetë asgjithë, me zdi që shmirët me të. Shkarkimi Çuçit dhe emërimi i Ballës erdhi vetëm pak kur pas ngjarjes në Fushkruj, ku të afërm të deputetit socialist Rahman Raja dhunuan pjesëtar të familjes Maja, duke sjell një lëkundje të pozitave të policisë së shtetit. Tauland Balla aktualisht ushtron detyrën e kreut të grupit parlamentar të Partisë Socialiste në kuvend dhe ato të drejtuesit të qarkut të fierit. Më herët ai ka mbajtur edhe postin e sekretarit të përgjithshëm të Partisë Socialiste, në të cilin e zëvendësoi Damian Gjiknuri. Socialisti ka qenë shpeshherë në qendër të akuzave të opozitës, si i implikuar në afera kriminale, mes të cilave edhe ajo e Toyota Yaris.